Hajm ti mo qohem qik se qohem dot. Na rosh paqa. U bo si si e shabën. Hamo. Do anë në një sotne apo jo se po në apar ku kanë atire. Qa do ashtire? Po qa do ashtis s'ka pretendim. Po ti që pare e ngreu bur, nuk më gope. Mirë, me morale, ja se alule. Anë. E mirë qika. E, lere atë. Qatele, qatele. Lere mos e prek atë tani edhe. Po do anë në një unë ato vdes për buk. Kjo që nga dhe e mirë e qa. Ore si nuk më gope njero bur, si nuk më gope një lere. Mos më bë tani të thyë dru, se e di veti pas tani. Miro, u le zërin tani, më më bërtit mua që. Ashtu. Qa jam? O, ore, nuk kupton ti, o maci. E, do e nani lue qik me vaj u liri. Lere atë po thema, da, ik që aty. Abash me duar o bur tani. Ik, mos e prek. Po kjo, da. Mos e prek. Marim vesh dhe me fjallës e, si e mi kafshat. Ore, po ti që nge i qundit që më burik, mos e prek më po thema. Ore, s'po e prek unë bur motre, më prek jo mua ja. Shiko, më vinde syri, i ka ndej moj, nuk ikën. Qa të bëju tani, hë? Unë bori pun time. Ma u... Maci, hajde losim. Se jo, ide. Hop! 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 E kapa! Gol! Qa goli jo, ishte dhe via fatale, nuk u fut. Hajde, hive! Po hajde mere veto tani, qa e mështë, të riot. Ere ti, o burë. Na kape. U, e mdore na komësi, o burë. Ore, a do losim në tani. Po të losim këtu, jo në la gjatit. Mos për to, kape. Na të kraflit. Hemo, hajde tani kape. Ik tani se më zëmezis që ndo. Kam faj unë që s'mora që. Po mire, o kushta më se mire. Mire ta shikosh po si a c***va mi unë. Je, u miku. Ma në burë se na e shpife tani nuk na letë rrim një sekund rrat. Qa do? Po ishë atë mu cingari u burë tani, po më vinë gjithë tymi mua mu zverë qimja. Po qa te mu në vla, ik mos rrime mua. Se ti do më tregosh mua ku të riore. Ida atë mu cingari, ide posht. A vashti. Ma u. Do një pomë, na futi. I ka ndejër, i këve ka të nga shpife. Bë, bë, filloj koka. Ma u...